DJ。Mëngjesi, mirë se vini në Happy Day. Programi mëngjesit ka filluar tani më pak muzikë për të zgjuar se e hëna rënd shkon, ëh, vështirë, la ndalen motorat, javë të mbarë gjithve. Ka filluar përsëri java nga e para, besoj që e hëna për të gjithë është një ditë e vështirë për ta filluar. Por jo nëse filloni me mua, besoj që do t'ju shtoj vullnetin, ose do t'ju jap informacionet e duhura dhe do t'ju vje pak më lehtë për t'u zgjuar. Sot data shënon 13 mars dhe jemi në prag në fakt të ditës së verës. Nesër është dita e verës dhe nesër pra sipas zakoneve shqiptare të vjetra pagane, fillon vera, fillon stina më e ngrohtë, stina më e bukur e vitit sipas meje. Dhe uroj që të kalojmë sa më mirë dhe nesër dhe uroj që temperaturat të jenë në ngritje si për dita ditës. E pra, të hënën ju e dini që në program kemi këndin e sportit, kemi Shaban Sinanin, edhe sot do të vjen Shaban Sinanin për të folur për aktualitetet të fundit, pra më të rejat për sa i përket sportit. Po në veçanti sigurisht flasim më shumë ti për futbollin vendor, për ligën e parë, cila po zhvillohet aktualisht dhe është në javën e 23 që është mbyllur në fakt java e 23 me mbarimin e kësaj fundjave dhe ndërkohë planifikohet sigurisht që java e 24 të filloj me lojat e planifikuara. Do të marim vesh se si kanë shkuar 5 lojat e fundit që janë luajtur gjatë javës së kaluar. Truga Trimlum ende kryeson me listën, ka 48 pikë, më duket, 43 pikë. Pastaj vjen Shkupi në vendin e dytë me 41 pikë dhe Shkëndija me 38 pikë. Në Tetov Shkëndija ka luajtur me nuk e di cilën, do ta shohim pak më vonë, dhe ka shënuar fitore, sigurisht që edhe kjo ja ka bërë që të shtohen pikët dhe të afrohet se cilën loje më tepër me pikët e vendeve të para, kështu që shohim, është interesant gjatë tërë kohës, Struga Trimlum kryeson në fakt prej fillimit të ligës të parë, edhe tani me fillimin e sezonit pranveror, pra pjesës pranverore të ligës të parë të futbollit, përsëri Struga Trimlum qëndron në krye të listës. Dhe do të flasim pra edhe për sukseset e trajnerit të ri sa i përket Strugës, si janë treguar ata në lojat e fundit dhe si është dëshmuar edhe trajneri i ri cili ka ardhur nga Shqipëria për të udhëhequr pra Struga Trimlumin, pasi shkarkuan, ju e dini, trajnerin e vjetër. Oh, happy day. Do të kalojmë tani tek data e sotme me kalendarin historik, shohim cilat vite pra në ditën e sotme, cilat ngjarje në për vite ka ndodhur. 1881 në ditën e sotme vritet nga një atentat cari i Rusisë Aleksandri i II. Ai ishte perandori i Rusisë nga 2 mars 1855 deri në vrasjen e tij më 13 mars të 1881. Aleksandri i II u vra ndërsa u kthye në palatin e dimrit nga Mikhailovski Manege në një karrocë të mbyllur. Vrasja ishte planifikuar nga Komiteti Ekzekutiv i Narodnaja Volja, kryesisht nga Andrei Zhelabov. Drejt eskortës së tij u hodhën 2 bomba, shpërthimi të cilave mori jetën. I mori jetën pra carit të Rusisë. 1943 në ditën e sotme forcat gjermane likuidojnë geton hebraike në Krakov të Polonisë. Geto e Krakov ishte një nga 5 getot e mëdha hebreje metropolitane e krijuar nga Gjermania naziste në territorin e ri të qeverisë së përgjithshme gjatë okupimit gjerman të Polonisë në luftën e dytë botërore. Pas likuidimit të saj, banorët hebrej u internua në kampet e përqëndrimit Auschwitz, Plaszow dhe Belzec. 1965, në ditën e sotme, ka vdekur në Florida në moshën 83 vjeçare, Fan Noli.
Panoli ishte një shkrimtar, studiues, diplomat, politikan, historian, orator dhe themelues i kishës ortodokse të Shqipëris, i cili shërbeu si kryeministër dhe regjent i Shqipëris në 1924 gjatë revolucionit të qershorit. Noli u vendos përgjithmonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitet 1930, duke marrë në shtetësin dhe duke rënë dakord për t'i dhënë fund përfshirjes së tij politike. 1967 ka lindur në Medellin Andres Escobar. Escobar ishte një futbolist kolumbian që debutoi si mbrojtës. Ai luajti për Atletico Nacional dhe ekipin kombëtar të Kolumbisë, Menofkën dhe Gentleman. Ai ishte i njohur për stilin e tij të pastër të lojës dhe qetësisë në fush. Escobar u vra në Kupën e Botës 1994 si hakmarrje për të arritur një gol të vetin, i cili kontribuoi në eliminimin e ekipit nga turneu. Vrasja e tij shkatërroi imazhin e vendit ndërkombëtarisht. Ua, edhe këtë e dëgjuam. Në 13 mars 1979, lëvizja e Re Gjevel, e kryesuar nga Maurice Bishop, shkarkon kryeministrin e Grenadës, Erik Gajri, në përmjet një grusht shteti. Kjo lëvizje mori kontrolin e vendit me një revolucion të sukseshëm në 1979 dhe vendosim me dekret si Qeveria Revolucionare Populore deri në vitin 1983. E në 83, Bishopu vra nga paramilitantët e lidhur me partinë e tij. Kjo çoi në një qeveri ushtarake, cila u rrëzua nga ushtria amerikane, po në vitin 83. E në 88-ën, në ditën e sotme, tuneli Seikan, tuneli më i gjatë nën tokë në botë, hapet mes Aomorit dhe Hakodates në Japoni. Ky tunel është 53.85 kilometra i gjatë dhe ndodhet i vendosur në një thellësi prej 220 metrash nën tokë. Shpejtësia e trenave që përshkojnë këtë tunel është afro 200 kilometra në orë. E tuneli i Seikanit konsiderohet si një ndër veprat më madhështore të arkitekturës dhe inxhinierisë japoneze në botë. Dhe 2013, në ditën e sotme, konklava papale e 2013-ës zgjedh papën Francesco si papën e 266 të kishës katolike. Papa Francesco është kreu i kishës katolike dhe sovran i shtetit dhe qytetit të Vatikanit. Francesco është papa i parë jezuit, i pari nga Amerika, i pari nga hemisfera jugore dhe papa i parë nga jashtë Evropës që nga Siriani Gregori i III, i cili mbretroi në shekullin e 8. Ja pra, këto ishin ngjarjet më të rëndësishme sa i përket kalendarit historik për 13 marsin. E tani nuk shkojmë as kundi, nuk e fillojmë as javën pa i ditur parashikimet astrologjike. Oh, happy day. E tani ju duhet bëni ushtrimet e mëngjesit. Ne do kthehemi pas pak për t'ju sjellur lajmet e mëngjesit, më të reja që kanë ndodhur sigurisht në këto 24 orë. Fitojmë pastaj edhe Klan Macedonia, flasim edhe për Oscarin dhe më vonë flasim edhe për sportin. Por fillimisht, siç thash, Nita me Vajlindën vin me ushtrimet e mëngjesit. Oh, happy day.
en cuenta que nada soy. Y me cansé de luchar y de llegar a la parte mal en la línea flor, cuídame de la mano. No sé que mis errores también soy humano. Y tú no ves que lo hago porque te amo. No voy a parar, no tengo más nada que hacer aquí. Me voy a volar de parte. De mi propio camino salir lejos de ti.
Dhe shikoj së dashur, si që shihni, jemi të mbuluar me gjers. Po. Majlinda, si kaluve me këto vajzat? Ne jemi knaq shumë, besoj se edhe shikueset janë bashka gjithë nesh. Edhe rezultati i stërvitjes shifet nga fytyrat tona të kuqe. Si, sigurisht, unë mas një kohë gjatë, kjo është rapar që kam bë aerobik. Ishte super. Super ishte, jam lodh, po jam bush me energji. Dhe besoj se kemi shpërnda energji pozitive të gjithë shikuesit. Sigurisht, deri në epizodin e radhës, ju duam fort, mirë mbeqi dhe... Dhe mirë të kofshin do një rrisi tjetër shpresoj, më të mirë. Cilat janë lajmet më të reja nga Klan Macedonia.mk? E shoj që edhe në Shqipëri, disa ditë më vonë, mirë për në Shqipëri dhe nuk është aq për fat të keq e jashtëzakonshme, ka ndodhur një atentat në një lokal. Në Don Bosco. U ka vrarë gabimisht një banakiere dhe 5 të tjerë kanë mbetur të lënduar nga ky atentat si quhet në Tiranë që ka ndodhur mbrëmë. Do ta shohim tani pra se çfarë po lidhet pra në datë 12 mars rreth orës 21:05 mbrëmë pra në 9 në rrugën Anastas Shundi në lokalin në pronësitë të shtetasit FM në rrethana ende të paqarta nga persona ende të paidentifikuar është qelluar me armë zjarri. Si pasoj, ka humbur jetën shtetasja Mimoza Paja, rreth 60 vjeqe, banakjerja e lokalit, si dhe janë plagosur shtetasit SM 50 vjeq, AM 42 vjeq, S 47, EB 45, GSH 55 vjeq, të cilët ndodhen në kujdesin e mjekëve. Gjithashtu është lënduar në dorë nga çiflat e xhamave një emitur 10 vjeqare. Për hetimin e kësaj ngjarje është ngritur një grup i posaçëm hetimor dhe në drejtimin e prokurorisë vjen puna intensive për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Sekuestrimin e provave që do të shërbejnë për zbardhjen e ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Ndërkohë janë ngritur pika kontrolli në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë Durrës, Elbasan, Lezh dhe Dibër. Shërbimet e policisë po vjojnë kontrollet në gjithë territorin ku dyshohet se mund të kenë lëvizur ose mund të fshihen autorët. Do me thonë, kjo ka ndodhur mbrëm në Shqipëri, një atentat i cili i ngjan shumë atit të Shkupit në fakt që ndodhi para disa ditëve dhe që ishte një horror për gjithë popullin këtu, sidomos për ne shqiptarët, pasi sigurisht ata ishin, ishin shqiptar, ata që u... dhe sulmuesit dhe viktimat. Nëse kalojmë te bota tani, çoj ma janë vrarë këta diku shtu në për bot. Lajme në pak minuta si u zgjua bota me datë 13 mars. 10 persona u raportuan të zhdukur në Mesdhe pas përmbytjes së anijes, është lajmi i parë. Pra disa 10 njerëz janë të zhdukur dhe dyshohet se kanë vdekur në Mesdheun qendror pasi ania me të cilën po udhëtonin nga Libia u përmbys për shkak të motit të keq, kanë thënë dy organizata. Organizata joqeveritare The Mediterranean Saving Humans postoi në Twitter se sipas disa burimeve, ania që po udhëtonte në drejtim të Italisë u përmbys rreth 180 km në veriperëndim të Bengazit. Alarm Phone, një organizat bamirëse që merr telefonata nga anijet në situata të vështira, tha në Twitter se fillimisht kishte njoftuar autoritetet të shtunën duke theksuar se ania e cila mbante 47 persona kishte nevojë për shpëtim të menjëhershëm. Lajmi tjetër, varfëria ekstreme mund të çrrënjoset globalisht deri në vitin 2050. Fundi i varfërisë ekstreme mund të arrihet më në fund deri në 2050, i nxitur nga rritja ekonomike në vendet me të ardhurat të ulta sipas një parashikimi të ri ekonomik. Megjithse pandemia COVID filloi të ndryshonte progresin në zhdukjen e varfërisë ekstreme, dëmi mund të ketë një ndikim shumë të kufizuar në trajektorën e përgjithshme të rritjes ekonomike, sipas një raporti të Qendrës për Zhvillim Global CGD. Më shumë se 2/3 e botës mund të jetojnë
me më shumë se 10 dollarë ditë deri në 2050-ën, një rritje 42% krahasuar me atë sot. Kin, Xi Jinping zotohet ta bëj ushtrinë e Kinës një mur të madh prej çeliku. Udhëheqësi i Kinës Xi Jinping u zotua se do të forcojë sigurinë kombëtare dhe do ta ndërtojë ushtrinë si një mur të madh prej çeliku. Në fjalimin e parë të mandatit të tij të tretë si president, duke folur në mbylljen e takimit vjetor të parlamentit të Kinës, Xi nënvizoi nevojën për të modernizuar tërësisht mbrojtjen kombëtare dhe ushtrinë. Ne duhet ta ndërtojmë ushtrinë çlirimtare popullore në një mur të madh prej çeliku që mban sovranitetin kombëtar, sigurinë dhe interesat e zhvillimit, u tha Xi gati 3000 delegatëve të Kongresit kombëtar pranë NPC-s. Dhe lajmi fundit, kryeministri grek premton të rregulloj mangësitë e hekurudhave. Kryeministri Greqisë premtoi se do të përmirësojë standardet e sigurisë së sistemit hekurudhor të vendit pas aksidentit vdekjeprurës. Kyriakos Mitsotakis kërkoi përsëri falje për incidentin e muajit të kaluar, ku një tren pasagjerësh që transportonte kryesisht student u përplas me një tren mallrash pranë qytetit të Larisës, duke lënë 57 të vdekur dhe 10 të tjerë të plagosur. Oh, happy day. Këndi sportit tani në Happy Day, 4 fitore të ekipeve vendase dhe vetëm një barazim me gjithsej 15 golat që nuar ishte epilogu i ndeshjeve 5 ndeshjeve të javës së 23 në ligën e parë të futbollit vendor. Tabelën ende e kryeson Struga Trimlum me 43 pik, shkon Shkupi në vendin e dytë me 41 pik dhe Shkëndija me 38 pik në vendin e tretë. Ky është epilogu për ligën e parë, ka pasur zhvillime edhe në voleybol dhe në ligën e dytë. Kemi Shaban Sinanin këtu për të na treguar detajet. Mirë se ke ardhur përsëri. Mirë se u gjeta dhe jaftë mbar. Jaftë mbar edhe ty Shaban, faleminderit që je pjesë çdo të hënë në këndin e sportit. Do fillojmë me ligën e parë? Po do fillojmë. Hajde. Po, ti i ceke atë gjërat kryesore se ishte java kokën e ke shkruar ti. Java e skuadrave vendase, pra 4 fitore të skuadrave vendase dhe vetëm një barazim u shënuan 15 gola, domethënë për çdo ndeshje 3 gola mesatarishtë, kjo është një mesatare mjaft e mirë. Ekipet favorite shënuan fitore, zhgënjeu liderin në renditjen tabelore Struga Trimlum. Do me thonë në Struga Trimlum, nëse nuk arrin të fiton titullin kampion, atëherë duhet të qaj pikërisht nga skuadre Makedonia Gjorqe Petrovit, e cila në dy ndeshjet brenda dy jave, në dy barazime, do me thonë 4 pik i humpë Struga Trimlum nga ekipi i Makedonia Gjorqe Petrovit. Do të thoja edhe pakës më tepër se fajtor kryesor për këto dy barazime është portieri i Makedonia Gjorqe Petrovit Stefkovski, i cili në ndeshjen e kaluar arriti të mbrojë dy penalti, ndërsa edhe Djeka që janë figura qendrore në ekipin e Makedonia Gjorqe Petrovit. Por luajat vazhdojnë. Ashtu, java 24 të fillon tani. Po, të përsërisim edhe njerë rezultatet. Në Tetov, Shkëndija Akademia Pande Bim me 1. Në Qair, do më thënë në Qair përmendim, pas dënimit që e kaloi ekipi i Shkupit, është kthyer në Qair dhe dje ka zhvilluar ndeshjen e parë në sezonin pranveror, kundër ekipit të Rabotnishkit, që noi rezultat, fitore me rezultat bindës, 3-1. Në Strug, cekëm se Struga Trimlu Makedonia Gjorqe Petrov 0-0, fitore të thellë ka shënuar Bregallnica në Shtip kundër ekipit të Pobedës 4-0, dhe si duket Pobeda dhe shofim me në ligën e ditë të kampionatin e ardhshëm. Dhe të shtunën u zhvillua një ndeshje, ajo mes Cileksit dhe Skopjes, që përfundoi me rezultatin në 3-1. Nëse kemi pamje nga ose mbulim nga ndeshjet e djeshme, lutem. Po, e kemi. Nëse, ja, ku është? Tabela aktuale në ligën e parë është se Savion Struga Trimlum kryeson me 23 pik, vetëm 2 pik më tepër se sa ekipi i Shkupit. Do me thonë, 2 pik ka humbur dje, edhe 2 paradijave, ja. Do me thonë, ato u bon që të rezikoj pozitën e parë. Në pozitën e dytë është ekipi Shkupit me 21 pik,
Në pozitën e tretë të ekipi Shkëndijës me 38 pikë, Shkëndija që është gjithashtu afër. Po, duke u bazuar në orarin e rrethit të fundit të kampionatit, orar më të voliqëm ka ekipi i Shkëndijës. Pse? 6 ndeshje zhvillon në Tetovë, 4 ndeshje zhvillon jashtë Tetovës. Domethënë është një orar mjaft i voliqëm. Shumica në shtëpi. Edhe ajo që është më rëndësishme, me dy ekipet e fundit luan jashtë Tetovës. Pra me Skopjen dhe Pobedën luan jashtë Tetovës. Domethënë kjo është rëndësishme kjo? Është shumë e rëndësishme. Pasi ekipet e dobta mundish më lehtë, qoftë në Tetovë, qoftë në... E kuptova. Nuk i duhet por, pra... edhe pse në futbol asgjë të sigur s'ka. Pra, domethënë konkurenca për titullin kampion do të jetë mjaft. E fort. E fort. E fort, po shumë fort, pak. Mes tre ekipeve, pasi ekipi 4 nuk ka gjasa për të... Si Lexi, po nuk ka gjasa. 35 i ka, por nuk ka gjasa si pas, reale në basë asaj, por ka gjasa të siguron një vend të për në Europë. Një vend, du më thënë, edhe ajo është të pra, Sileksia është e 4-ta me 35 pik, Bregallica e 5-ta me 32 pik, Tikveshi në pozitën e 5, po në pozitën e 6, Sileksia, kjo Tikveshi, që ishte në pozitën e 4 në fund të pjesës vjeçtore. E vërtet, po, tani, ja paskaron dy vende. Nuk i ka shkuar mirë. Ja. Edhe vetëm një pik ka fituar. Është në pozitën e 6, me 28 pik, Makedonia Gjorgje Petrov ka është ngjitur pakës më lartë, ka 26 pik, Rabornicki është e 8-ta me 24 pik, Akademia Pandev ka filluar mirë, por ja që më gjeshë noj humbje me 19 pik, Skopje ka 14 pik dhe Pobeda me 13 pik. Dhe me thanë, këto janë disë skuadrat më të rezikuara, që të kalojnë në ligën e dytë. Në ligën e dytë, ndërsa njëna skuadër do të luan në balotash për të mbetur në ligën e parë të futbolit. I kthehemi pak ndeshjes në Tetovë, do me thanë, kishtë afrë... Të jam pamje nga ajo ndeshje? Po, këto jam pamje nga ajo ndeshje, kishte diku afro 1000 tifozë, të cilët mundoheshin të përkrahin ekipin e zemrës, aqë sa mundet, normal, sidomos një grup i tipo grupi balistës, një grup prej 2-300 njerës që ishin në tribunë në Marshin Beqiri. Tërkohën e kanë përkrahur, por ajo që duhet të them është se futbolisti Erald Çinari si duket po bëhet idhull i tifozve tetovar. Që shënuar dy gola. Po, jo vetëm që shënoj dy gola, por edhe një në ndeshjen e paradijave kundër Pobedës shënoj një gol, që Shkëndija fitoj 3 pik, edhe dje shënoj dy gola, Shkëndija përsëri fitoj 3 pik, do me thënë 6 pik kanë ardhur nga futbolisti Çinari. Do me thënë bëhet fjalë për një futbolist mjaft cilësor, për një futbolist i cili vërtet luan... Me ment luan. E përdorën kokën kur ka nevojë, atëherë edhe kjo u pa edhe dje në edhe golin e parë, edhe të ditën me vërtet me një mjeshtri të brenda 15 minutave, në minutën 30 dhe në minutën 45. Po. Bravo. Me një mjeshtri të vërtet që shumë rrallë po shihen ashtu gole këtu në kampionatin tonë vendor. Çfarë harova është zaventues për atë e futbolistin që u lënduat e Shkëndija Eraldi, ose? Jo, Eraldi, jo, ka arsi për forcim, erdi nga Shqipria, është e Shkodran. Ndërsa sa i përket futbolistit që e përmendëm që ka qenë i lënduar, a i ishte në loj, dhe me thamë është kapiteni skuadrës, po luajti, tani është re, edhe pse fillimisht atëherë pas të ndeshjes me Shkupin në Kërshov, u tha se lëndimi është Tiranë, mirë, po patmirësisht nuk ishte ashtu, ka pas një lëndim të lehtë në kokë, që është të kaluar, dhe tani a i është pjesë e ekipit. Ashtë shumë mirë. Po, edhe është udhëheqës në ekipin e Shkëndijës. E ceka edhe për para se Shkupi ju këtije në Qajirë edhe shënoj fitore. Mundi ekipin e Rabotniçkit me rezultatin 3-1. Autor të golave Melos Bajrami është një futbolist i ri, një talent. A i shënoj golin e parë. Dy gole tjerë shënuan Kuevan dhe Cefas. Ndërsa
për romantikët ka shënuar, pra për Rabotnicin, ka shënuar atë dhe Mazari. Kur e lexova këtë tekstin që e kishe shkruar për ligën e parë, u bëra konfuz për romantikët. Po, romantika ato e kanë. Ashtu i thirin grupin e tifozëve të Rabotnicit, ekipin, a? Ekipi romantikëve, po ashtu. Vëse romantik me sportin, çka ka të bëjë romantika me sportin? Ka të bëjë, domethënë çdo Shkëndija thirret ekipi kuqezi. Ashtu, po, po, ka përsëri elemente të ekipi i Renovës thirre i gjithë punuesit. Pasi për krahi nga ekipe, edhe gjithë ekipe ka... E ka një histori pse ka këtë... Ka një histori, pa. Aha, okej, pse ka këtë nosë. Musu habit. Regu, po, e ledzova edhe thash, ndoshta se ledzova sakt romantikët, për mirë ka qëtë. Tani Shkupi mbetet kandidat, ndër kandidatet kryesor, së bashku me Trugatrim Lumi dhe Shkëndijen, për titullin kampion të Maqedonisë të Veriut. Ekipi tjetër si Lexi shënoi fitore 3-1 kundër Skopjes, kjo ndeshje u zhvillua të shtunën, ndërsa po habit ekipi i Bregallnicës me disa fitore që me të vërtet janë për lëvdat. Të përshëndetur, fitore për të përshëndetur, jam në kaluar e mundi si Lexi në Kratovë, dje mundi e pobedën 4-0 dhe tani ekipa është në pozitën e 5-të. Dhe me thanë, bëhet fjallë për një ekipë cilësore dhe... Po, të shofim tash. Që mund të ngrijet. Të shofim, të shofim. Të shofim, po, lojat e kësa jave? Ose, ku e kërë adhen? Kampionati i vazhdonë, po. Dhe me thanë, me javën e 24, por, kësa e radhe, nuk do t'ilë në orën 14, por në orën 15. Pse? Një orë më pas. Ashtu ka vendosër. Tani... Kur ndryshohet ora? Ora ndryshohet... Në 28... Do shta për të përshtat me... Në gjirohën e 24 të kohen Akademia Pandev Klubi Futbolit Shkupi. Onshte një derbi, pasi bëjt fjallë për kampionin dhe nën kampionin nga kampionate i kaluar, dërse në ndeshje të ju zhvillua para dyave në Kërqov, në Kërqov, por një këtjir ishte Shkupi, rezultati përfundimtar mbeti 3-3. Dhe me thonë, bëtë fjallë për një ndeshje derbi. Skopje Shkëndija, ndeshja zhvillohet në autokomand, dhe me thonë, ekipi para fundit me ekipin e tret në rënditjen tabelore. E ka letë Shkëndija kësa radhe? E ati për letë do shofim, do shofim, pas loje do bisedem për këte, ka qenë letë aparan. Në Prilep, pobeda si Lexi, në Shkup, pra Rabotnicki Struga Trimlum, pra romantikët kundër ekipit të Struga Trimlumit, edhe kjo është një ndeshje derbir mjaftë e rëndësishme për dy skuadra. Një në skuadrë lufton për të ikur asaj pjesës të rezikshme të tabeles, nërsa Struga Trimlum, po për titullin kampion, pra lufton. Dhe ndeshja e fundit të zhvillohet në Kavadar, edhe kjo është një ndeshje rëndësishme, Tikveshi dhe Makedonia Gjorgje Petro. E di se ditën e ente Klan Macedoni ishte të Makedonia Gjorgje Petro dhe mori prononcimin e trenerit të ekipit të Muarem Bajrami para fillimit të seancës tërvitore, që duheshte të emitohet në lajmet e ditës premte, por që e di që ndodhë, pas përfundimit të seancës tërvitore shkarkohet nga detyra trajderi Muarem Bajrami. Tu doj që intervista. Po edhe, ndote dhe ajo. U shkarkua, po pse? Shkaqet, pse në atë moment, pse asho? Këtë e kishtë publikuar edhe vetë Muarem Bajrami. Pak si skandaloze, se me njerë aty në atë moment, sa ju ka dhe një intervist në herë. Pune e trenerit është shumë është interesant, po. Dhe me thanë, vjen puna që më mirë të ndrësh një trener se sa 22 futbolist. Ashtu, sigurisht. E tani është vendosur një trener i ri? Akoma, nuk është vendosur, por ditë dënëvim dhe dihet se kush do tjetë edhe trener i ri. Por, kush do tjetë ndrimi i radhës, i cili trener të shkarkohet, dhe shofi. Hajde, dhe shofi. Dhe shofi. Me gjitha te bëhet fjallë për një trener i cili ka dhënë kontribut të matë në ekipin e Makedonia Gjorgje Petrovi. Vitin e kaluar fitohen në Kupën e Macedonisë, arritën të luajnë edhe në ligën
Europa League, po. Pra në garat europiane, dhe kjo ishte një sukses i këti i treneri me ekipin e Makedonia Gjose Petrovi. Dhe pas ka përfunduar karierën sa i përket me këtë klub. Do flasim pak për ligën e ditë? Të flasim, se ke shkuar edhe ke bërë një kronik tjetër me Gostivarin dhe Voska Sport. Klan Macedoni ishte e pranishme në ndeshjen derbi, që zhvillua në stadiumin Biljanin i Izvori në Ohër, ku kishte afro 2000 tifoz. Vërtet? Po, ishte një atmosferë mjaft e mirë, ndeshje derbi, por kjo ndeshje përfundoi me barazim, që vërtet nuk i konvenon as Voskës, as Gostivarit, pasi morën vetëm nga një pikë të dyja ekipet, dhe kjo bëri që pas përfundimit të ndeshjeve, të javës 20 në ligën e ditë, Vardari të ngjitet në pozitën e parë. Pra, se kanë ndryshuar më njëherë gjëra. Ti përsërit rezultatet e përgjithshme, pasi disa ndeshje janë zhvilluar gjatë ditës së djeshme dhe disa ditë të nështun. Andaj, Arsimi detonit Plaçkovica 0-1, Belasica Kamenica Sasa 2-0, Kozhufi Boreci 1-1, Boreci ka filluar të ringjallet, ha? Dy pika ka fituar, edhe te jashtë Velezit. Pelisteri Ohri 3-0, Pelisteri mbetet në konkurencë për kreon e tabelës, tërish, Voska Sport Gostivari 0-0, Sloga Vinica Besa e Dobërdolit 0-1, fiton Besa. Dhe me thonë, kjo është një rezultat i mirë për aso, ka befasuar të teksi. Pasi ka shënuar fitore 1-0 kundër konkurentit kryesor për të ruajtur pozitën në ligën e dytë, pra ka mund për Fortuna Plaçkovicën, Fortuna Pehçeva 1-0, nga Hasanbegu Fortuna. E kuptoj. Edhe Vardari ka shënuar fitore të lartë kundër ekipit të Kara Ormanit, 4-1, tabela është Savion, Vardari në pozitën e parë me 29 pik, Voska Sport 27 pik, Gostivari 25 pik, Pelisteri 23, dhe me thonë, këto janë 4 skuadra të cilët pretendojnë që në kampionatin arshëm të bëhen pjesë e elitës e futbolit të Macedonisë, se vazhdojnë detonit Plaçkovica, Belasica, Ohori, Besa e Dobërdolit, Kara Ormani, Arsimi, që nuk kanë rrezik për të skualifikuar? Po, nuk kanë rrezik për të ra nga liga e dytë. Edhe pastaj në pozitat e fundit të cilët ekipet e rrezikuara janë Kamenica Sasa që ka 16 pik, Teteksi 14, Sloga Vinit 13 dhe Boreci ka vetëm 2 pik. Në javën e ardhshme takohen Besa Belasica, Boreci Arsimi, Detonit Plaçkovica Ohri, Kamenica Sasa Teteksi, Kara Ormani Kozhufi, Gostivari Sloge Vinicës, Fortuna Pehçeva Vardari, kjo është një derbi që dhe zhvillohet në Hasanbek, të shtunën, dhe Voska Sport Pelisteri. Edhe kjo është një derbi i interesante. Jave. Une... Kishkuar në Ohër? Po, ishem në Ohër dhe bëm një kronik më të zgjeruar. Mund të ndjekim, ose të përmëndim vetëm pak volejboli dhe të ndjekim për fund, a? Mundet. Po, pse ke thonë se fituesi mes Shkëndijës dhe Strumica Nikop mund të qëndrojë në vend parë? Është java e 7 e kampionatit të volejbolit. Po, është ndeshja derbi. Po? Derbi e kampionatit, derbi i kampionatit, jo derbi i Gjiros së shtarë, por është sonte. Luhet, me fillim në orën 19:30 në salën e sporteve të gjimnazi i Tetovës. Ndeshje pse ka rëndësi të madhe? Strumica Nikop, 3 vitet e fundit, nuk ka pësuar asë një disfat. Disfate e parë ishte në Strumit, ndaj Shkëndijës, 2-3, fitoj Shkëndija. Mirë po, vetëm pas dijave, pas asaj fitore të madhe, ekipi Shkëndijës bëni një zhgënjim të madhe. Pësoj në Tetov nga Boreci i Velezit, 2-3. Dhe tani, ekipi Shkëndijës ka dy opcione. O të fitoj, të mbanë pozitën e parë, o të humbë dhe të gjithët pozitën e të. Ja, kjo është e gjithë. Kjo është pra ndaj e këtën të fjalli. Neve shpresojmë që do të fitoj. Do të ja dalë me përkrahe në publikut, me përkrahe në shu. Pasi janë edhe në shpi. Do zhvillohet në të tofë. Pa, në shpi. Ka pasur dy volejbolist të lënduar, të cilët janë rikuperuar dhe ato do t'jenë të gatshëm për sonë. Hajde, jurojmë sukses dhe ekipit të volejbollit Shkëndija, të urojë ti ditën mbarë Shaban, faleminderit shumë për informacionet edhe për këtë hënë.
Mirë, e në fund tani do të ndjekim atë që përmendëm pakës më herët, kronikën e ndeshjes Gostivari. Voska Sport Gostivari. Gostivari, sepse është mbajtur në Ohër. Në stadiumin Biljanin Izvori në Ohër. Pra ishte derbi i javës së 20 në ligën e ditë të futbollit të vendar. Voska Sport Gostivari. Ndjekim tani materialin që ka përgatitur Shaban Sinani nga kjo ndeshje dhe ne bashkë miropafshim nesër në orën 8. Oh, happy day. Ndeshja derbi e javës së 20 në ligën e dytë republikane që u zhvillua në stadiumin Biljanin Izvori në Ohër mes ekipit Voska Sport dhe Gostivarit përfundoi me rezultatin e barabartë 0-0. Edhe pse skuadra vendase në pjesën e dytë krijoi 3 raste të 100% që nuk u realizuan, andaj epilogu përfundimtar është i realt. Ndeshja në fjalën ndoqën afro 2000 tifozë vendas, të cilët mbetën të pakënaqur me epilogun e ndeshjes. Pas përfundimit të kësaj ndeshje, ekipi i TV Klan Macedoni mori prononcimin e trajnerit Berat Imeri, kapitenit Izaj Remini të Voska Sport, si dhe trajnerit të Gostivarit, Byrol Topçiu. Mendoj se ishte një ndeshje derbi, një ndeshje mjaft e vështirë, por unë jam krenar me paraqitjen e ekipit ton. Mendoj se ne munguan detaje për të arritur deri te fitoria, kishim 3 raste 100% ku në kësi lloj ndeshje ku vendosin detajet, mendoj se me merituam që ti marrim 3 pikë. Por lufta jonë vazhdojnë ndemë, nëse vazhdojnë me këto paraqitje pozitive, jam optimist që nga ndeshja e radhës kundër Pelisterit këtu në Ohër, Voska do të arritë të kthehet te seria e rezultateve pozitive. Nëse vazhdojmë me këtë ritëm që si sot që luajta në pjesën e ditë, unë jam mjaft optimist dhe mendoj se djem dhanë maksimumin dhe jam i sigur që Voska në fund të kampionatit do të shofim në ligën e parë. Normalisht edhe në derbi rezultati barazim 0-0 është i mirëpritur nga ana jonë. Ne u munduam me gjitha forcat dhe me gjitha mënyra që të marrim 3 pikë nga këtë takim, mirë po mendoj se rezultati real 0-0 do të ishte i barabartë. Mund të them se jemi të kënaqur, mirë po mundeshim të japim edhe më shumë. Mundeshim të japim edhe më shumë, pasi pa të mund të them një 3-4 raste 100% u desh të finalizonim ata, mirë po edhe me barazimin jemi të kënaqur, pasi mbajmë hapin me kryesuesit e tabelës dhe kjo është misioni jonë drejt ligës së parë Maqedonisë. Ne jemi shumë i kënaqur për ndeshjes, shkak që ishi te një derbi, dihet se Voska është skuadër fort, respekt Voskës, por ne erdhëm këto lojën tonë e luajtëm, jemi i kënaqur e ne për angazhimin e lojtarëve edhe për rezultatit. Unë si shtafi teknik i Gostivarit edhe gjithë lojtarët jemi i kënaqur për pritjet e Voskës. Faleminderit kryesisë e Voskës. Një ndeshje bukur u bë, mendoj që barazia është ajo rezultati që duhet të jetë. Por ne dihet që ndeshje tjera kanë ska, sicili ndeshje mendojmë me 3 pikë të marrim. Dalim maksimum një tash sikina lut, sikina asnjë humbje që 18 ndeshje të vazhdojmë me punën tonë profesionale. Me pik të fituar, Voska Sport tani ka 27 pikë, ndërsa Gostivari 45 pikë. Në gjiron e 21 që do të zhvillohet më 19 mars, me fillim në orën 15, takohen Besa Belasica, Boreci Arsimi, Detonit Plaçkovica Ohri, Kamenica Sasa Teteksi, Karaormani Kozhufi, Gostivari Sloga, Fortuna Pehçeva Vardari dhe Voska Sport Pelisteri. Oh, happy day!